Banka Qendrore Europiane do të vazhdojë të financojë bankat greke për sa kohë ato do të kenë mjaftueshëm kolateral dhe likuiditet në dispozicion, deklaroi Benuaker, një prej anëtarëve të bordit drejtues të Bankës Qendrore Europiane. Diçka e tillë do t'i garantonte bankave greke vazhdueshmërinë edhe në rast se Greqia do të falimentonte, duke i ruajtur ato nga çdo zhvillim aspak pozitiv për financat helene. Deri më tani sektori bankar grek është mbështetur te fondi i emergjencave të likuiditetit. Vetëm gjatë muajit mars, ky fond i ka mundësuar bankave greke rreth 68.5 miliard euro. Në lidhje me krizën greke dhe ngërçjen e negociatave me Brukselin, Benuaker shprehet se gjithçka është në dorë të qeverisë së Athinës dhe se kjo e fundi duhet të veprojë me emergjencë për të përmbysur ecurinë e deri më tanishme. Procesi i bisedimeve, sipas tij, vazhdon të karakterizohet ende nga një diferencë mjaft e madhe këndvështrimesh mes palëve. Dalja e Greqisë nga Eurozona është një pyetje që nuk duhet shtruar fare, deklaroi K. Greqia e nevojitet Eurozonës ashtu siç asaj nevojitet Eurozona. Pjesa dërmuese e grekëve duan të qëndrojnë në zonën e monedës së përbashkët evropiane dhe është përgjegjësi e qeverisë greke të marrë masat e nevojshme për të siguruar që politikat e saj të jenë në koezion me preferenca të tilla, theksoi Benuaker.